Askush nuk ishte në shtëpi, mirë po gjërat me vlerë ishin brenda shtëpis. Rreth 40.000 euro soliare dhe një shumë të konsiderueshme parash. Disa persona e vodhën nga një shtëpi në obranç të Podujevës. Ata fillimisht e thyen derën e pasaj morën me vete çka gjetën. Mirë po praninë e tyre në shtëpi, e vuri re djali 16 vjeçari i cili erdhi në shtëpi. Në kohën kur e gjithë familja ishin jashtë, disa persona hynë dhe plaçketën rreth 40.000 euro soliari, po ashtu edhe një shumë të konsiderueshme të parave. Pronarët e shtëpisë nuk kanë pranuar të flasin para kamerës, mirë po prapa saj kanë thënë se gjatë kohës sa ata po kryenin vjedhjen, nipi i tyre erdhi në shtëpi dhe u përball me ta. Rasti është konfirmuar edhe nga policia e Kosovës, të cilët kanë thënë se po punojnë për kapjen e të dyshuarve. Nga informacionet e para, dyshohet të jenë vjedhur stolit të ndryshme ari në vlera të konsiderueshme si dhe para të gatshme. Në këtë fazë nuk ka ndonjë të arrestuar, ndërka që policia në koordinim me prokurorinë e shtetit ka iniciuar një hetim në drejtim të veprës penale vjedhje rënd dhe në mënyrë aktive po hetojnë rrethanat që karakterizojnë ngjarjen. Gjatë 24 orëve të fundit, një rast i vjedhjes së rëndë është raportuar edhe në Lipjan, ku ankuesi mashkull kosovar ka raportuar se në stallën pronë e tij nga persona të dyshuar të panjohur janë vjedhur bakti. Presidenti Joe Biden të dielën